Zot. Po na kështu ty të njohim si person që domethënë edhe herë pas here nuk e hezitu me folë edhe për familjen tonë domethënë. Kohëve të fundit ke dalë edhe me do, do njerëz që po thu djali jem e sen. Ko është e vërtetë që ki naj naj djalë ka ka të madh? Është e vërtetë, po për shkak se ka ndodhur shumë sene në jetë teme dhe nuk du shumë me fol për këtë pjesë, po është e vërtetë që janë do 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 fëmijë që i kom, janë tonë dika për dorë për tu këta. Ki domethënë. Jo, po do fëmijë kom. Po. Edhe ishe babë i mirë, a? Po Po kujdes që për ta dhe për moshë, dorë të vitje, bravo. Njerëz menojnë që njerëz menojnë që do më Rasimi veç del asi, po ju, ne posh. Për fëmijë, për fëmijë s'ka babë të keq edhe nënë të keqe s'ka. Kjo është e vërteta. Sa dush me kon me bo gabime, ai që i jep respekt babës vet ose nënës vet, babë të keq edhe nënë të keqe nuk ka. E pse Rasim du më të gushtu pak, masi të kam dost, është asë Po no, jo, fol sa dush. E pse, domethonë për Gjermonkën po mërzitesh kaq shumë e për gruan e parë jo? Për shkak se gruaja e parë s'ka vleftë, Gjermonka ka vleftë shumë, Gjermonka ka një njeri, Gjermonka ti kështu, Gjermonka mos kujto që i të bën diçka hilula, ja, është një grua që mu më dha vleftë shumë, m'i dha tëna të mirët edhe ra Gjermonka unë se të bona që ky që jam. Mm -hmm. Mos me kona e nashta mu s'u ki njohë kërkush, edhe është një grua shumë që ka pos respekt shumë ndaj me dhe ka grua që ta ka zbardh fytyrën ku je shku me to. Shqiptarët ka dhe shqiptarët, po unë si, si ma i në fakt si me pos një shqiptar ashtu, ke Gjermonka, jo shqiptarja. E ke pos dhe më unë, po s'ke pos nafakë? Po tash s'kem pos nafakë, se më po tash nafakë s'muna me thonë, se tash na kemi zanat me ja gju dikujna, ajo nuk o konë një person që e ka meritu në shumë gabim, shumë sene që kom bo. Edhe për ata e respektoj shumë dhe ku me respektu dhe ku me desh, desh sa des. Gjermonkën, në Po, pasha Zoti. E shqiptarkën? Shqiptarka s'është interesant, të kallzova dhe po të kallzoj apet. Bravo. S'po të nguc më shumë. Ke qenë po. edhe ke marrë pjesë edhe di që e ke pasë edhe shok Faton Hajrizin. Po është e vërtet për shkak se Faton Hajrizi unë e bëj atë publike për shkak unë kom fol me to ja 2-3 herë. Një djalë shumë me vlera të mëdha, një djalë shumë me karakter të fortë, për shkak se unë çka një ato që i ka fol Faton Hajrizi me video të mia edhe të grus tem shumë na kish pas, domethonë kur konë momentet më të këqija, mm. i ka kqyr videot e mia dhe të Maidës. Po. Ma ka bo ftesën s'di sa herë me lu me tonë, se kështë kom lajmëru, kum taku me vlla ti, kom fol me vlla, ja kom nis me pos kontakt me to, kom lu, është një djalë që më ka mejtë në zemër, jom çu prej Gjermanie dhe jom marrë, domethonë, rrezik temin, jom marrë vërrim tina, edhe qaq muna me thonë, Faton Hajrizi ku me mejtë në zemër teme dhe në kynë tem gjithë, Po nuk du me fol ma për këtë pjesë. Se nuk du me pos as kontakt me kërkon, jem një person që po du... Po ta kalon veç një amanet. Ka thonë që Mercedesi nuk vlen 200.000 euro sene, po vlen domethonë veç mu fole sene. A ke me ja çu n'ven amanetin ajo? I ka lon amaneta për Mercedes mund me ble kur dojmë, se kemi problem, po i ka lon shumë amaneta si mos me pi raki. A ka thonë që domethonë mu fole me lon rakijen? Mu fole këtë, po për shkak se unë jem konë në gjendje shumë të keqe, unë ka e spjegova për shkak se Mm. Unë u ndava prej gruje, lujsha TikTok, më kapi depresioni, pisha raki, që më thonë që se më shefi është e vërtet, për shkak se jem konë në gjendje shumë të keqe dhe falënderoj veç Zotin që unë jem rrënoj sot apet. Mm. Jem konë në gjendje shumë të keqe për shkak se... Çka ka ndodhur me, po është edhe nëpër, nëpër TikTok, diku nëse s'gaboj e ke qitë që domethonë të ka ndodhur dikush t'i ka marrë do pare shumë e kështu. M'i morën do pare shumë dhe më mashtrun do shqiptarë, për shkak se s'po duhen me i bo publike, një mm. shumë shumë pare, për shkak se Unë bleva një shpi, bleva një dugajë edhe m'i morën paret edhe unë më ndodhi me gru që u ndava dhe s'mujta me ardhë terminit e një. Është kjo arsyeja që, që njëra nga arsyet? Arsyeja është për pare s'e kam problem se shyqyr Zoti ka çu pare kemi boll se na lujmë TikTok për çdo ditë. Mm. Që ai muj nuk luj, po nuk ka që s'kam. Po është problemi që unë ndava prej gruje dhe ndodhi, ndodhi si veç të këqija. Mm. Domethonë terminit ka bërë edhe mi M'i morën paret edhe s'kam ça bëj. A ke tendu me shkru mo Gjermonkës, ne? Me shkru nuk i shkruj, njëherë s'e la rahat, koftë që do Zoti kthehet njëherë, s'ka gru që mund të morë para sajna. Hmm. Po koftë që ju i urojnë atë... Çka sonte nëse njoftohesh me një shqiptar, për shembull, apet të Gjermonka burra? Po nga po tash... Fije njeri. Nga, është shumë zor me gjetë çiftin e sajna, për shkak se ajo është një person, që veç kur e kom kqyrë synë jom mirë vesh me to. S'ka shqiptare si mund të me konë si ajo. Shqiptare, unë s'po du, shqiptarët janë ma të mira në botë, Po unë nuk muj me kalu me to, se për shkak që i kanë do sisteme që ndryshe. Ka ta burë më së goti, se ke po alo. Alo po. pa e poti po. Po tash mendimin tem, ti po vetëm po ta ka thënë mendimin tem, aja tash, nga, unë nuk muna me, nuk muna me thonë për një person që nuk e njof. Duhet me njof me to, për shkak se me ditë, me dalë, me hongër, me pi, me njoftu të kqyr çfarë tipi, që ku pe di unë muna me bo rahat me to ajo, nuk e di veç Allahu e din. Për, për shembull, a, a prish po më konë për shembull mes ose diçka këtu? Po. Po tash me kon mis... Edhe me të veti, po. Mis, s'kam qef se, domethonë, lakmojnë njerëzit. Unë nuk du me kon gruja me njështu, unë kom unë me kon njështu, një gruja. Domethonë ti ki qef me kon njështu. Po, po, po. Unë e grun tem kom qef veç vetë me këshyrë, jo me këshyrë bota, ajo mis, domethonë këtë bota këshyrë. Këtë bota këshyrë, po. Do, dhe kom që të toja mi sot donë, kom që botë gruja më nuk e lo me shku kërkon, domethonë që gruja më me të jam ja, nuk ka me kon për publik. Po. E ka një burrë të fortë, do të punon burri për to. Gruja ka me nejt n'shpi të të marrë fëmijë, të të qet çaj, edhe kjo është e vërteta. Po, A pranon ajo ashtu? Po, nuk e di a pranon, duhet me vet, po para se para se me vet, për shembull ti ma ke moj, e zia ke mojt premtimin, ma ke dhënë një fjalë. Po, e vërtetë është. Vetëm s'po të besoj për veti. E Ka kemi thonë se kom i ra ka Serbia ty, ai Unë i kom ra ka Serbia veç Ama ai e domethonë kërkim prej Serbisë ajo burrë, se tash ta di. Po, këshyre tash njerëzit po thonë dikush ashtu, dikush kështu nuk e di. Kofsha kërkim unë i kom ra ka Serbia, kam edhe vulën pasosh, kush s'beson muni me këshyr, nuk më intereson çfarë thonë njerëzit. Me këshyr? Po, e kam vulën, lishtën pasosh. Hajde. Kjo është e vërteta. A s'po beson atë? Po, hajde, jo, s'po besoj. Hajde, Sadri. Hajde. Qërë, Sadri, se ti bujtë të qinë me... Pasosh, a është yti, po ti s'ko si pas këleta të Gjermanisë. Jo, qa është kjo, Sadri? Këlla, vulën. Vulën e Beogradit. A, vulën Bravo. Do të kiti për Rasimin se i paska ra, i paska ra ka Serbia. Po një jam baba. Ke ngasim. Po është boshin më të zonë. Ba Allah, s'ka më të zonë, kurse si s'kom bo kërkuj A është e vërtet që, që të kanë lypë? Ka Serbia i kom ra dhe jo morë që s'dia keni po një vitit që kom qitë, kom ju shku fikall vetën me qelë urën. Po s'kisha që keq që ish betoni i madh, nuk tuta prej tyne. Një po, shpijet ma morën. Telefoni dikujna, Rasim ty po të bën telefonin më duket. Dikush po më thirr pa numër. Po thirr pa numër? Po. S'pe di kush o kjo. Thërre ti. Kush o? Hajde. Që e zonë tani në alla. Alo. Alo. Kush o në telefon? Ja si ti Rasim Avdili, be. Po folë sërbisht. Kush o ky vëlla? Si s'di. Kush je, kush je ti vëlla? Ja si ti Rasim Avdili, be. Po folë sërbisht. Të thoj këmë... Po vetë a je ti Rasim Avdili, po Po, që... Po. Ja si Rasim Avdili. Shka me qifra shkone në nësë, pa ikë. Pesho, pesho. Kush ka e kishë në nësë, po thirë, kush e kam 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 numrin aj. Që bo, bo, shtë. Po pesho, shko, po më thirë, sërbisht po folë. Po, dhe a thoj gërau ka Beograd, në shtenë të... Pa i kom ra, s'ma një njështë shoh, si ku e mërë numrin tam kë. Pa thirë, apet tash. A me qele jo në emision? Që po thirë shko të ko, pasha bo, po shko të ko ka. Ja si ti Rasim Avdili ti ka dy. A je vëlla Rasim Avdili apo? Po thuj, po fol me to se s'po marr, s'u me po, po. S'foli me shkione.